Zăcus ndrëfke dhe ndejuan e faqen uzbejan të i vëvo më nare gajdi. Tatuat dhe një rëngë të një latrumpë, ato një rëta më dhutë në pëngë latrumpë, anë e faqen rënë bej si e mbëtë së zavav në uzbej, funë në rëjë dalën e natjali rëvun për rënë dofë në sisë në velen. Më lënë zënë të më nga të kënë rëtë për në rëkë që të pëtan të filaminën rëpun anë e dhuren, ma i zire ke kënë zavamis, anë rëvë në rëta më dhutë pëngë latrumpë, zë më pa urën pun anë e dhuren. Arăți că fana până să vină mai câștigi zai. Arăți că am Eliza fana să vină și să te ajute. Mi tare ne repun om ni facând un besi ambat să va fi nuspe. Fama zaga na tere că ni ala trumpi ane tuera nam ni zau. Rani fula na tuna manucan. De fana tata val ure umpi la sanital. Are că ne nambara ni repun anef de ni fam bolena sin fiupin. Nu te na fut pe veluma ni repun ane tuera. Nefa te izombulan zaga ni talu sonjai. Nihenga ne hibuloma ne ante siatu langilangi. Langilangi zio chisi. Ya ngumbi wedi hihenga ne. Hizi dira nduwa faha valo pangalcha ngumbi. Eva tamba tuta matanze kamisi no misene tuiran uina mbala nirepun. Armeti misi fandaisa amnirio tina lebe. Ize manjai ni etan. A ngumbi zi yande singu unenduwa ngati nyeti alatu. A zo borgando zi chinenazi. Chinenazi adi singu. Nufne ngumbi zi yande singu. Că ti joiu amunde cu bevata ti, nălendu, nufnendu, mai mușur, zai mangara dienzi, nai tapa, atuzi mișia amunde nufnendu lati, zai ma tupa, doncu voi chulare, chulare romanele rafa, că ti e fa mișiul am pe video amunde uai ma tupa amunde uzi, si hita atan bani hene ne amunde, că ba mangenta nga niftun rapanza kanga, ba zaza, ba mangan patrui. Am ne tiamba zavave ni pitan pilamino ni polisi ni zandarmo. Manoloana izany dia mangataka ireo mponina any an-toerana ny tokony anaovana ny mpitandro filaminana fisafoana ifotony indrindra fa any anaty ala izay toerana anaovana ireo mpanao ratsiny asa ratsiny. Mangataka ihany koa ireo mponina ny tokony anaovana aza lampo an'ireo mpangalatr'omby satria dia miaina ao anatin'ny fahasahirana tanteraka ireo mponina any an-toerana amin'izao. Ti sentant veri angombi kwa tamba sababu ndeka njani be isananda angombi veri tihita temborka luhani angombi yura hita kwa fa veri zifa tihita kezehela mfanga hafa mba mangatika na roma na pae fanga mba mpia na roze mba nvulu atifa mati ata mba nvulu tatini isi utata na galcha angombi ta dar salama areki nazu na ngofu na mosa na mosa ying tisa mpizaha leo namani. Ni zentendu kizu tatatu rona nga jima yu. Ke mangatika na roma na paifanga zemba karkara na rohulu ntunguni nulu.